Pra kjo është sprovë për këtë për neve. Në qofë se tha pengë me samë, me një hadith, kur ti rjedhë loti jetimit në tokë, dridhët arshja Allah të zëvgjel, dridhët arshja Allah dhul gjelel, edhe Allah thot me lajkev, kush janë ato njerëz në tokë, që ja qesin loti jetimit, a nuk e din se ka Allah për mi kry, a nuk e din se në dëshkime Allah të shima, pra e përjeton në ranë, lotin e timit edhe Allah dhu gjelel. E ku një riu në raport me këtë qështje? Për ata të ndëruar vlezër, do t'i pët zeqat dhe do t'i pët sadak. Do t'me dhanë zeqat dhe t'me dhanë sadak muslimoni. Nuk mund është me kompletu fejën tanë në qovë zesjep sadak. Nuk mund është me kompletu besimin tanë. Sepse po na bjen mu bëllavashu me njerës njëtën se bote. Kanë hise, dhe kanë me pas hise të në digjukini, dhe kanë me pas hise nesën kanonë për Allah të zëvgjel, të tri kategoritë të njerëzve të ndëruar vesër. Allah u thanë kuran, rajitën ledhi u këtë dhibu bidin, Allah u thanë nuk për shefata që kam hu botën tjetëran, rajitën ledhi u këtë dhibu bidin, fedhali ke ledhi e dolje tim, tha e ka mohu botën tjetër, kër e ka shty jetimin dhe së kujdes për ta. O la e hudhune, la thamil miskin, e ka mohu botën tjetër, kur njetën e vetë si ka dhënë dikuj. Ti s'munësh me mohu në ryshë Allahun, as botën tjetër, dhe të më qovë se e përzen jetimi për sofrës tane, dhe e përzen të varfën për sofrës tane, momenti kër e ke përzen, ta kesh parasysh Allah për dhe ti e ke mohu botën tjetër. Ti nuk do gjenet dhe ti smunësh me shpresu mirë për Allah të zëvgjel. Për ata të ndëruar vlezër, këto nuk janë fjalë serialeve të indianve. Këto janë fjalë të Allah të zëvgjel dhe këto janë premtime të Allah të zëvgjel. E ai cili donë me shku të Allahu i sigurt, letë kujdeset njetë në kësaj bote, sepse në pasurin e ti kanë hisë e timat e dënjasë, kanë hise të varfrit e kse bote, dhe kanë hise njerëzë që i ka sëpërvu Allahu me dije, dhe i ka sëpërvu Allahu me anë fizike.